Përgjësim pasi është rritur ndjeshëm numri vjedhjes së banesave, vjedhjeve me armë dhe vjedhjeve me dhunë. 121 vjedhje banesash në Korrik, 23 vjedhje me dhunë, 11 vjedhje me armë. Përgjësimi sigurisë në rrugë dhe në ambjentet publike pasi për Korrikun ka 13 plagosi me armë më shumë se sa në Qershor. 14 raste dhune fizike më shumë se sa në Qershor. Ky është bilanci i vërtet i rendit dhe i sigurisë në vend, bilanc që përkeqësohet nga muaj në muaj, bilanc që prek çdo ditë qytetarët e vendit. Teksa pasiguria rritet, Rama dhe Tahiri krijen para reklamave qeveritare. Shfaqjet e Edi Ramës janë prralla që nuk mbulojnë dot këtë dështim monumental të qeverisë për detyrimin e saj kryesor që është rendi dhe siguria në vend.